Vrasja e efektivit të policist Çaush Saliasi nga kolegu i tij në ambientet e komisariatit numër 3 në Tiranë duket se ka qenë planifikuar nga ana e 25-vjeçarit. Ai ka deklaruar përpara grupit hetimor se është ndjer vazhdimisht i bullizuar nga kolegu i tij, i cili e ofendonte me fjalë të rënda. Ludian Zahimi ka shprehur pendes, por ngjarja do të regjistrohet si vrasje me paramendim, pasi 25-vjeçari ka shkuar mbrëmjen e së hënës në punë dhe e ka lënë makinën e tij të ndezur përpara komisariatit me qëllim për t'u larguar pas ngjarjes. Brenda mjetit policia ka gjetur edhe 30 fishek. 25-vjeçari Ludian Zahimi ka shprehur pendes para grupit hetimor dhe ka deklaruar që midis tij dhe kolegut e tij ka pasur konflikte dhe sherrë të njëpasnjëshme edhe më parë dhe ai ka akuzuar kolegun e tij se fyente dhe ofendonte dhe është ndier gjithmonë i bullizuar nga kolegu i tij dhe më parë nuk ka pasur asnjë reagim nga 25-vjeçari, ndërsa mbrëmjen e djeshme ai ka ndërmarr aktin ekstrem duke qelluar me armë zjarri drejt kolegut të tij. Ngjarja ndodhi në zyrën e ndarjes së turneve në komisariatin numër 3, ku 25-vjeçari Zahimi qelloi me 6 plumba kolegun e tij. 3 plumba i prekën organet jetësore dhe efektivi Çaush Saliasi humbi jetën në spital. Burimi nga spitali i traumës më bën me dije se 3 plumba e kanë prekur në trup 55-vjeçarin, efektivin e policisë i cili ishte polici patrullës së përgjithshme i cili ka ndruar jetë si pasojë e plagëve të marra. Pas ngjarjes së rënd, policia ka ushtruar kontroll në banesën e 25-vjeçarit, ku edhe ka gjetur disa antidepresiv. Para grupit hetimor, 25-vjeçari ka deklaruar: "Po bënim instruktazhin në momentin kur ndodhi ngjarja. Çaush i vijoi me përsëritjen e fjalëve dhe veprimeve fyese ndaj meje. Më shau nga familja dhe ofendime të tjera. Nuk durova dhe e qëllova. Jam përplasur edhe më herët me të, edhe në kohën kur kemi qenë në krye të detyrës, pasi më ofendonte shpesh. Konsumonte alkol dhe shfaqte sjellje denigruese ndaj meje dhe kam duruar gjatë gjithë kohës. Jam penduar për veprimin që kam bërë. Ishte moment dobësie dhe mungesë vetëpërmbajtje nga ana ime." Viktima Çaush Saliasi ishte baba i 3 fëmijëve. Ai punonte në policinë e shtetit prej 20 vitesh, ndërsa Ludian Zahimi i ishte bashkuar uniformave blu rreth një vit e gjysmë më parë. Një tjetër efektiv policia u përfshi në një ngjarje të rëndë mbrëmjen e së hënës dhe shkreu armën e shërbimit ndaj një qytetari. Një tjetër ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmë në zonën e kombinatit, ku një efektiv i forcave të ndërhyrjes së shpejtë ka qelluar me armë zjarri në këmbë një qytetar pas një konflikti banal për motive të dobta. Ngjarja ka ndodhur në ambientet e një lokali në kombinat, ku efektivi i ndërhyrjes së shpejtë ka ndërmarr aktin ekstrem duke qelluar me armë zjarri drejt qytetarit 55-vjeçari Myrteza Lika, i cili dyshohet se vuante nga problemet të shëndetit mendor.